Mirë sa u rikthyet në program, jemi live në Top Channel, duke ndjekur e sigurt ju që jeni me ata në ekranit, shtëpinë tonë të dashur, të cilës po prap nuk e kemi hapur dyert drejtare se shumë ftohtë. Thjesht do flasim për kujtimet tona. Shiko, e thamë edhe në fillim dhe e thamë edhe gjatë pjesës së paraardhëse të programit që ka disa ushqime të cilat na kthejnë pas në kohë edhe na kujtojnë fëmirin tonë, specifikisht disa prej tyre. Për shembull kemi, ja, kjo fotoja. Kjo fotoja të kujton fëmirin kur duke prit garozhën e groshës. Eksakt, jo sa doja ta thoja kur ne mjaftoheshim me pak. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. E nisim nga Teuta Doçi. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Si përmas të përmëngjeri. Mirë se gjeta. Kinajsi që e me ne. Mirëmëngjes, Anita Kalleshi, nutricioniste. Mirëmëngjes. Dhe mirëmëngjes, Gjoj Jakaj, drejtore e Akademisë Zoj Art. Faleminderit që jeni. Faleminderit për ftesën. Shiko, ky është një ndër panelet më të bukura që ne kemi këto kote fundit. Wow. Faleminderit shumë që jeni sot. Jo, e bukur, jo vetëm nga pamja, nga fizikëria që e përfaqëson. Zonja dhe fizikëria. Shumë dashuri morëm. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Tani, jemi kurios të kthehemi pas në kohë. Jemi shumë kurios të kthehemi pas në kohë dhe jam e bindur që nëse do t'ju thoshim që të na rendisni disa ushqime që ju kujtojnë fëmirin, ju do t'na thonit më njëherë. Teuta. Dëgjoj, un jam rritur në një familje, babai verior, mamaja koloniare. Ah, okay. Por që një koloniare që fliste shkodranqe, imagjinori dot. Oh, sepse ajo kishte një adhurim për veriun, si adhuronte aq shumë të shoqin sa fliste gjuhën e tij. Por shtëpia, kuzhina, gatimi ishin kolonja. Mm. Dhe dihet që është një zonë në Shqipëri që shquhet për gatimin e zonjave, për gjërat e bëra vetë në ato zajret e tyre, dhe sidomos në këtë periudhë që jemi para festave të fund vitit, unë kujtoj dhe kam një nostalgji të jashtëzakonshme për gatimet e nënësime dhe për aromën që vinte e gjithë shtëpia. Përveç asaj, zemër që vinte era nën, nuk diskutohet që, por aroma e gatimit të pjatave speciale edhe sot është para meje dhe unë përpishem t'i gatuaj, nuk e di se sa e arri, por di që të paktën familja dhe fëmijët duhet ta kenë dhe në mos sot, se thonë, na mërzitet duke na pyetur në qinë tërë si është. E kupton, mbase kur t'kaloj koha, do t'a kuptojnë që ju mungon kjo gjë. Pra, gjë e parë që më vjen në mendje, kjo na mërzitet duke. Po, sepse unë nuk i mërzis fare, sepse mua historikisht më thon ti mas ditë gatuash fare. Kështu që unë nuk i pyes fare sepse e di që do thon, megjithatë Oriola ka fala, ka filluar të thotë që unë dua shumë fasulet që bën mami. Nuk di unë se çkan ato fasulet që bëjnë mamat. Se që bëjnë një gjë, domethënë se ç'bëjnë mamat një gjë të ato fasulet se fundit bëgroshmi janë. E, të duken të thjeshta. E, pra. Ta vazhdoj aty. Vazhdoj. Pastaj. Ushqimi që më vjen tani në mendje, janë dy paravitri. Nuk diskutohet që pula e detit dhe gjeli detit me përsheshin e famshëm. Aha. Është një kryevepër. Edhe është një nga pjatat e mia të preferuara si shumë të tjerë. Dhe njëkohësisht e shoqëruar, atë është një gatim që e gjen nga veriu, edhe deri, që nga ulqini dhe deri në jug. Që ato e quajnë byrekun me lëngun e gjelit, pra që është një kryevepër. Po. Dhe ka emërtime të ndryshme. E kam parë dhe në ulqin, që i thonë gjyveç. Gjyveç. Po, edhe që me gjel në detit, dhe deri, do me thonë, deri në jug që është me lëngun e gjelit. Për mua, këto të dyja janë aroma e festave dhe ajo ndjesia e dashuris për festën, për kuzhinën, për shpinë. Pasaj do rendisim dhe të tjera. Do kalim pas pak. Do atë ndalim pak ma Anilën, sepse në fakt nga ty e morëm të spunë të për të temë, me thënë të drejtën, kishe bërë një shkrim në rrjetet e tua sociale dhe na pëlqeu shumë, dhe thamë, okej, le ta bëjmë një panel të bukur, një pyetësor të bukur, me zonja të bukura, zonja të mira, dhe e para njëherë, pse ti vendose ta bësh të postim? Qfar të kujtua? Për qfar të mori malli? Fakt, unë minimalisht 5-6 herë në vit shkruaj, bëj një shkrim për gjyshen time. E kam dashur ekstremisht shumë,
edhe gjithmonë e kujtoj me ca, kumbullat jeshile, kumbullat e gjyshes time, bëj një gatimi gjyshes time, për shembull, gjysha ime ka qenë me origjinë nga Jugosllavia, ka qenë Jugosllavia, jo shqiptare. Ish Jugosllavia. Ish, po mirë. Dhe ajo bënte mantia. Po, mantia, po. Mantijet janë me petë byreku të mbështjedha, i përvëllon të shkreta me ujë të nxehtë, se kosi ishte shumë vështirë për të gjetë, edhe i ruante në një, le themi, jastëk copë, i ruante brënda atje të gjitha, dhe kur vinin miqë, ruan të i qikose dhe i merë të nëzirte dhe i përvlon të pastaj, pasi kështë përvluar ma të ujnë e valuar, që të thithë, të zbutesh një qikë dhe mos thithë në shumë kosë. Pastaj i përvlon të me kosë, por në i si vëmi shkonim edhe merënim pajthën. Pa të tërë, kjo ka qënë tipike e fëmive. Ishën të pjekura, ishën të pjekura, brumi pjekur. Natyrisht, gatimet e saj ishën shumë të mira. Por le themi që Shkodra si Shkodër nuk është se ka ndonjë traditë shumë të madhe gatimi, le themi. Okej. Përveç asaj, vite përpara, Shkodra më besoi që ka qenë qyteti i jashtëzakonshëm i kulturës, por qyteti që kishte shumë varfëri. Dhe në dyqane kishte vetëm lakra, presh, në çfarë vitesh? Spinaq. Unë kam litur në 72. Gjatë femërisë. Dhe saktë ka. Deri në 90-ën minimalisht, po ndoshta edhe 92-93-shin, ka pasur një varfëri të tejshkajshme, le të them. Më lejo se nuk dua të kaloj aty, se do kaloj vetëm pas pak, do ta zgjerojmë bisedën edhe për zonjat, se lidhet shumë me varfërinë, se ndonjëherë ne fëmijët tani mësojmë duke ju dhënë çtydoj shpirti dhe pastaj nuk e di ma krijojmë memorinë e dur tek ata, qoftë edhe nëpërmjet ushqimit. Sakt. Shumë sakt. Gjoj, ushqimi, receta që të kthen në fëmijëri. Shiko, unë nuk mund të shquaj një ushqim fiks, por mënyrën se si mami jonë na ka rritur, se 7 fëmijë jemi, mendoj që është gjëja më e bukur në botë. Unë duhet jem shumë e vërtet me vetën, me shikuesin dhe me ata që ma dhurojnë. Femërinë time e kemi kaluar në pjesën më të madhe të kohës, duke ngrënë për shesh me kosë ose qumësht në mëgjes, dhe ishim 4 që iknim një herësh në shkollë. Unë isha sekretarja grupit, që ndaja. Kam vllata një që është doktor. A i shpesh herë, sepse ishte varfërie madhe, një sahani madhi themi në enveri, e mbushni me përshesh dhe ajna merte në fund dhe ikte me gjithë të se ishte me i forti. Pra, kishte kash shumë varfëri dhe kishte kash pak gjëra, por mama tona të brezit tim dinin t'i dhëronin mash, ja buket që dolen tani, ma të buk jemi rritur, kash shumë dashuri i servirnin dhe me kash kujdes dhe me kash fines, sa unë tani kam një nostalgjit jash zakonshme për ato përsheshet, me kosë që hanim para se t'iknim në shkollë. Mund t'a bësh, e bëjmë mi. Jo, nuk është ai kosë, s'është ai kosë. Nuk si bërë në shpira. Nuk është ai kosë i atëhershme, nuk është ajo dashuri atëhershme, nuk është ai model mami tani, është shumë vështirë për t'a gjetur. Nuk e di, kam harruar sot të marë mamin telefonit i them, që jam në studio. E sigur që po të shumë. Ajo është ndërgrat që ka ditur me pak gjëra t'i rrisë fëmijet me një unitet me njëri tjetërin, me i dashurit të jashtë zakonshme, me atë tërshit e saj që edhe sot e kësaj ditën e kur mblidhemi për darka, ato jashtë gjëja parë që kërkojmë. Tërshit. Dhe tani që më janë rritur vajzat, mendoj që sa herë shkojmë të mami, kërkojnë petullat e mamit, tërshit e mamit dhe atë mënyrën sësi ajo të sjellat të kosin e bërë vetë në shtëpi dhe këto janë gjërat që unë nuk kam për t'i harruar kur dhe dëdoja që gjdo familje të arrisë fëmijën me pak gjëra dhe me shumë dashuri. Jo t'ja përsh gjithë qka dhe të mos i mungoj asë gjë, sepse do i fshien të gjitha nga memoria dhe pastaj ne s'do kemi atë mirësin mes njëri tjetërit, nuk do ndajmë atë lajthin dhe arën që e ndanim dikur në klasë me njëri tjetërin,
Por do shesim mend çka telefoni ka ky fëmijë, çfarë ka ky fëmijë, si e ka ky fëmijë. Koha ka ndryshuar. Koha ka ndryshuar, por prindi është i aftë ta menaxhoj këtë edhe këtë pjesën e kohës, a? Jam prindi e ka në dorë. Po çfarë ndodh tani? Pse e lidhim memorien tonë domethënë me ushqimin, a? Ne mund kemi jemi rritur, mund ta lidhim me shumë gjëra, ku diun me mënyrën e jetesës, me ndonjë të çarm, me ndonjë të vrar. Po pse me ushqimin tani? Çfarë është? Ka qenë një rit realizuar, jo. Ushqimi është bërë komerç, kudo tani. Tani po, atëherë, ka qenë një rit ulja në tabotin. Po tjetër, bashkimi familjes, familje që kishim shumë fëmijë, unë e kuptoj, do me thënë që kanë pas shumë vështirësi. Më falë të Uta, me zi prisnim që të vinim, sepse në vjetën kohë, vinin festat, ishim në shkollë të mesme dhe në universitet, në konvikt tre prej nesh, dhe me zi prisnim që të mlidheshim, sepse gjithçka, do me thënë, gjithdo kujtim, dhe gjithë historie këshim të lidhër me ushqimin, dhe prandaj dhe ushqimin shumë e rëndësishëm. Jo, e kuptaj, po. Dhe sot, edhe e kuptoj dhe gjojnë, e kuptoj. Unë kam qënë një, po thuaj se vetëm në shpi, se kam pas vetëm një vla me shumë diferencë të hikur nga shpia kur unë isha 4 vjeqë. Që këshumë kam qënë e vetëme, dhe me thënë ka qënë me thjeshtë për ta, për shumë arsye, për të pasur, dhe me thënë, një tavolinë më dhe komoditet pak më të bolshëm, por kishim shoqëri dhe mua më shion të shkoja pikërisht atje ku hanin të përsheshin me kosë. Nuk ta shpjegoj dot çfarë lumturie kisha. Po, aty kishe shumë lumturie. Me thënë të drejtë se, ose që bënin trahanan, dhe me një tepsi në mes, lugët i shpërndanin dhe tëk e tëk e tëk, knaqëshin gjithë, unë aty e ndjeja kënajsin. Letë më bënte çfarë të donte nëna ime. Por, sot e para mirë tha Gjoj, është mbledhja e familjes, që është shumë e rëndësishme, shumë, se po unë betë me fëmijët larkë, me kështu, me nuk e gjithë. Dhe e dyta, ushqimi i shtëpis për mua mbetet më i miri në mënyrën absolute kategorike. Shkohanë, çfarë do lloj restoranti të duash, me thënë të drejtën dhe një vezë skuqur në shtëpi, me dashuri, është komplet gjë tjetër. Prandaj, ne memorien e lidhim me ushqimin, me erën, pra, do vetëm unë e lidh shumë erën, si parfumi, që kur hedh një parfum të kujton diçka, një nostalgji. A keni vënë re që këto vite të gjithë ne kemi rendur pas restorantave që po gatuajnë gjëra tradicionale, bravo. Na kthejnë pas në kohë, jena kthejnë fëmijën pas në kohë. Dhe janë, dhe ata mundohen që të na prekin të memoria jonë biologjike, sepse disa qeliza që lidhen me mënyrën e të ushqyrit, që të qlirojnë adrenalinën, janë qeliza që të cilin lumëturin, dhe pikrish kjo lumëturi, pastaj ty të ndryshon gjithë pas ditën që ofse ke ngrën drekt, ose gjithë para ditën që ofse ke ngrën dishkat mirë në mëngjes. Është shumë e drejtë, shumë e drejtë. Po tani këto ushqime që ju kanë gatuar edhe kur ju pyesim edhe sot pas kaq shumë vitesh ju japin kaq ndjesi të mira sa që ju ndriçojnë syt, ë? A keni provuar t'i gatuani për familjarët tuaj dhe ka qenë e njëjta ndjesi që kanë marrë ato? Nga të njëjtat gatime? Un po, por e dua, sepse ka shumë njerëz që nuk e duan aq shumë. Un kuzhinën edhe sot vazhdoj ta dua. Kuptohet pak edhe nga volumi që zë në këtë tavolinë. Por edhe... Ke shok sa të duash. Ke shok sa të duash. Mos u shqetësohit. Ke ardhë në vëndën e duhur. E uta e mërë me shok, e shok, e shok. Okej, atërë, nësi do që ti. E dua përshimi. Dua dhe kuzhinën. Dhe gatuaj me pasion. Nuk më është mërzitur akoma. Dhe në qofë se në vitet e para, mbas në ndjetës nga që shkuam në Italie, fillova të gatuaj dhe ato pjatat e tyre dhe abandonova disi këtë tradicionalen, jo, jam rikëthyër me një dashurit jashtëzakonsh. Në marë vetëm kukat e qingjit mos i hati. Jo, nuk jam mos e... E në punë që ke qërë këtu, ke të reguar që e helmuar në kukëqinjë, a marë vetëm aty mos u... Jo, nuk e bëjmë ati. Se shëf do të më mësy. Po shiko, ne nisëm pak më përpara për ta thonë dhe duat të ndalemi pak saktu. Si ka mundësi që kemi kujtime kaq të bukura, dhe pse kemi qenë të varfër? Kemi qenë shumë të varfër, në ngacmoj fotoja që ndoqen pak më përpara, me një sahan, po i përdor të term gegnisht edhe unë, hanim disa veta. Si ka mundësi që prapë se prapë ne kemi këto kujtimet e bukura, se dikush mund t'i ketë të shumtuara, mund t'i do, kur kujtohet ajo koha, që ne me zor hanim, me zor i gjenim ato gjërat, e tjere tjere, nuk dua t'i harroj ato memorie. Jo, ndo dhe kundër ta, pavarësisht vështirësive, pavarësisht se të varfër, pavarësisht se me shumë pak gjëra, prapë kemi kujtimet bukura. Si ka mundësi? Sepse gëzimin ato ko ndryshon të shumë me këtë që ndodhë sot. Sot
ti e përpara rafteve dhe raftet janë plot me produkte. Po, ke plot ushqime, sa të duhet. Për shtypje. Për shembull, unë mbaj mend, ju ku disi ka qenë, të thash, ka qenë pak më i pasur, le të themi, për nga ana e artikujve ushqimor që ofroheshin. Ishte më lehtësisht i aksesueshëm. Ishte fruta shumë, ndërsa, për shembull, në Shkodër, frutat ishte një element që mund ta konsumoje vetëm për vitri, për festa. Jo. Po, po. Po, është e vërtet. Do me thënë, në pjesën më të madhe të vitit, ti mund të kishe, po mund të gjdo kush, pastaj fukaralliku, prisnin që të liroheshin, pra domate mos ta merrin, 80 lekë kur dilte e para domate, po ta merrin në fund të sezonit, dhe frutat ishin shumë të pakta. Pra, dyqani i frutave e perimeve kishte vetëm jeshil dhiqe, absolutisht që ishin shumë të mira, shumë të shëndetshme, por nena kishin ardhur në maj të hundës, sepse hanin vetëm lakra, spinaq, burani, presh. Këto ishin brokoli, lule, lakra, nuk njifesh e fare. Në kuptoj. Dhe shumë produkte të tjera nuk njifesh e fare. Brokoli, lule, lakra. Por, me gjitha të, në këtë varfëri, gjyshet, njerëzit, afërmit, përpishin të gjeni një farë mënyre për të shmangur, ndoshta këtë varfëri, dhe ishin alegro. Këndoheshin në për tavolina, këndoheshin, mblidheshin të gjithë, këndonin, flisnin, ishin shumë të lumtur në varfëri. Bëdua të fuqizojmë këtu në këtë bisedë, nëse e kthejmë tani me kohën e sotshme, kur ne kemi bollëk pa fund, pra kemi gjëra, kemi gjithçka, po nuk mbajmë mend asgjë, nuk na shijon më asgjë siç na shijon të dikur. Është çështje industrializimi, çështje bollëku, çështje mekanizimi, jemi bërë si mekanik. Më ngacmove pak me përgjët dhe falimderit, Biles, sepse dua të rikujtoj të lidh me vetën time. Po. Po themi gjatë rritjes, ishte kjo panorama që unë ju servira pak më parë, derisa ne ikëm në gjimnaz. Kur ikëm i pjesë mirë në gjimnaz, ne ikëm nga Puka, sepse u arsimuam në Shkodër dhe në Tiranë dhe në Puk, në Konvikt Vllaim. Po. Dhe ndër vite pastaj, po themi 85-90, ka qenë një varfëri e jashtë zakonshme. E te i skajshme. Në Shkodër patëm, sa ne iknim në Konvikt dhe s'kishtë asgjë për të ngrënë në vite 88-89 fare. Për shesh me qaj, e mbanë mund? Po sigurisht, për shesh me qaj kishim në Konvikt, fasule, po për kujtesën time pozitive në këtë rast, fasulja që bëjnë Konvikt, ishte fasulja më e mirë që unë kam shijuar në gjithë historinë e jetës time. Tani, pas 90-s, duke qënë se varfëria ka qënë shumë e madhe, të gjithë rëndëm që në festa të blinim shumë gjëra, të mblidhnim dhe fillojnim bingopje e se cilit. Dhe personalisht, unë kam 4-5 vite që në festat e fund vitit, në Krishtlindje dhe në vitin e ri, mundohem të fus vetëm gjëra cilësore në shtëpi dhe të mos e mbi ngarkoj me ushqim as frigoriferin, as dollapin. Sigurisht te mami im, sepse për fatin tim mami gatuan dhe e ka shumë qef, ndryshe nga unë, nuk është se unë kam ndonjë dashuri të madhe për të gatuar. Kam 4-5 ushqime që në fakt i kam trashëguar nga mami, që janë byrekrat me jeshilliqe, me hithra, me spinaq, me qef, dhe i bëj mirë shumë. Bëj petullat të cilat fix kam kopjuar menun e mamas time, përveç se i shtoj edhe një 2-3 element tip erzash që vajzat edhe bashkëshorti mi duan. Bëjnë do njëherë fund javat, sepse gjatë javës unë gjithkohës jam ose në fakultet, ose të akademia dhe nuk e kam shumë të volitsh me kohën, por jam e prirur për të bërë supa dhe salata. Supa dhe salata nuk mungon në shtëpinë time, dhe për festa kam reduktuar ushqimet, dhe realisht jam shumë e sinqert të që po them, në qofë se unë kam një bugjet prej poezama, 500.000 lek për të shpenzuar në fund vit, unë 200 prej tyre i dhëroj ushqimet të varfrit. Dhe i kam bindur goca që ne duhet të bëjmë këtë. Dhe realisht ato po ma ndjekin këtë. Këtë tradit. Këtë tradit dhe kanë përqafuar dhe unë jam shumë e lumtur që po e ndjekin. Nuk janë 100% sa unë të prirëra, sepse brezin basa është ndryshe, por të pak të në kanë përqafuar dhe thonë ma ke bërë gjënë më të mirë që po bënë këtë gjë. Unë po e them këtu, por unë nuk e kam zirë me foto e me... Por kam vite që unë e bëjtë. Se cila nga ju jeni filantrope në vetë vete, pavarësisht që nuk i tregoni gjëra. Ne t'ja u themi
Familje. Dashurin edhe thjeshtësin me cilat e kishim ndërtuar marrëdhënien me njëri tjetrin, edhe atë mikpritjen që nuk e di, nuk ka humbur. Po një gjë të cilën do dohet të ishte ndryshe? Ndryshe. Dëgjo, nuk po them faktin, sepse në vitet që folën, të dy zonjat, folën mbas vitet e 10, ishin vitet më të tmerrshme në Shqipëri. I tallonit, i triskës, i tufëzave, gjërave më absurde. Qumshtit në dytë natës. Po, një të merë. Kanë qënë, unë vetëm një klap të vogël do hapja për Shkodrën e viteve 50 dhe fillim viteve 60, kur kanë jetuar prindrët e mi, kur Shkodra, Tirana nuk konsideroj fare, ishte Shkodra kryeqendra e Shqipërisë. Sepse atëre kishte dhe ca aktivitete kështu private, nuk ishin njikur akoma, nuk ishte gjithçka e shtetëzuar. Dhe të garantoj që kanë jetuar dhe Shkodranët një periudhë shumë të artë në ato vite. Pastaj, mbas viteve 70, u prish. Pra, mungesën unë nuk po e them që, do me thënë, qëfar do doja që... E thot Anila. Po, se të thot Anila. Pra, unë do doja atë qëfar do doja, dhe nuk do doja më që atë kontrolin në jetët, dhe me thënë, jetën tonë, jetën e ati tjetërit, ati tjetërit, dhe me thënë, kjo. Një gjë që do kishe, po shumë shpejt se jam sekundat e fundit, një gjë që do të ndryshoja. Jo që do ndryshoj, që nuk doja të ndryshoj, vetëm këto tani ma tuaj. Thjesht, atë afrimitetin që kam pasu në familje. Afrimitetin familjes. Komunikime mardhënja e mirë që ka shënë nuk duhet të ndryshoj kur, kurse duhet pa tjetër ka shënë varfrije të iskajshme dhe unë vi nga Puka dhe e di që shumë fshatra në Puk janë akoma në varfrije të iskajshme dhe për këta arsye bëjthirit të gjithë medjave dhe personajëve publike që në prag festash duhet të ndimojmë pa tjetër, jam shumë dakord. Dhe s'kemi se presim gjithmonë nga shteti. Individi bënë dëshimin. Kjo është shumë e vërtet. Faleminderit shumë që ishi sot në program. Dhe ju faleminderit. U knaqëm, nuk i di u këthujem pas në ko. Ha, të uta. Pa ko kishim, unë do doja të flisnim. Jo, nuk ka... Shiko, do të atëmojme, që atë bëjmë tani? Ka shkojme të live i ka këto. S'kemi që bëjmë. Mirë, ne do shkojmë publicitet më pas, kur të rikëthemi, unë dhe Julka. I kemi shkuar në shtëpi, Komodita Home. Shkuqë, në ndishtni, publicitet.